Qa kështë do është mi thonë ative që kur ndridhen, apo pëzdrelen, edhe më ndonë që zgjidhja është me thivoje, të vendi pëzdrat. Ju kisha thonë që mës me vëndu, po me bo trajtim adekuat, se nuk është që e trajton. Këshire, apet, këshire, seriosisht, apet, sa i përket krip e kip, apet ka një farë sensi, kjo se mdo këtë kur bot, që thëmë bash kështu literalisht ma vekur të bot, mëno që atë ngjyrën e hek, po, për që tom, e kam një mendim që mund me hek. Për shkak se ka një efekt anti-inflamator kundër ndezës. Që ashtu. Ama veza nuk e di. Veza, do më thonë, ti vesh me thini vez. E kupton mënyrën se si e bojnë. Për shembull, është e vendojmë vezën dhe mande vendohet edhe një shami. Shami, po. Edhe një shami vendohet edhe ajo bëhet si gips. Edhe me vetë faktin që ti nuk e lëvizat pjesë, ajo është duke pushu edhe mundet me pas përmirësim të gjendjes, jo shërim. Kur ta heksh këtë që ka i kanë ndreq për shembol me shami, prap ka me ardhë dhimbja. Jam përzhit vojnë. Shkov no gips of love, shkov no gips për gipsi e. Edhe me thonë me si ta heksh shami nga për dhimbja. Po, prap është dhimbja se nuk është trajtu. Nuk është trajtuar në mënyrë adekuate, për atë e kisha thënë. Prapë për cike, mendoj se mungon informim edhe më i madh i popullatës për mënyrën e trajtimeve mbas lëndimeve, për dhimbje qafës, për dhimbje shpinës, në qofë se ka pas një ndryzje, kisha thënë të muskuli trapez, se nuk është prej promajës ajo, nuk ekziston si term promaja. A e disë vështë shqiptarët promaja ekziston? Nuk, po. Ska, dhe me thonë, në bot, përveç shqiptarëve, nuk ekziston promaja. Nuk e din promaja, shka. Nuk e njeh si term promajën. Edhe që është fakt, se, për shembull, e kemi një pecegje, e kemi një rast, për shembull, një pacient vjen edhe thot, për me njëherë, ka rogë dhimbja. Prej promaja se kam, jo nuk e ki prej promaja, se para se me ardhë të qa jo për me një herë më ka rogë dhimbja, trupi ka kalu me një fast nga rkesës, edhe vjen një moment që trupi thot mjaft, nuk mundem une me duru më krejt këtë nga rkesë që ashtu bo, dhe qka bën e qënë një sinjal për me ndalë, për shembull, në këtë rast të qënë dhimbjën për me një herë. Edhe ti ndalësh, nuk e bën asë një aktivitet runë, më thojza këtë pjesë, nuk e lëviz, që mos me ardhë deri të lëndimi. Mandej, duhet me trajtu nga dalë, ka fazat rekuperimit, për shembol. E jo, më ka rukë promaja, me vnu krype qep, me vnu vez aty, ose me vnu ashtu... Gullash. Jo, gullash. Ato, a, e di për çka e ki, ato në aptek që janë ato si loj zavoja. Pa. Për shembull, ajo veç e djeg lëkurën, nuk ka efekt pozitiv, për shembull, të dhimbja, është mashtrim i trurit, momental. Pa. Momentin kër e largon, prap, vazhdon dhimbja se nuk është trajtu. Kjo është me bo fake, dhe më thonë, po nalës, po nalët.